Benim en problem Mel Kings. Benim bağlı bir Google ve sonra benim setup doğruyum. Bir setup doğruyum, problem neydin şok. Ne de diyorlar, bir setup doğruyum. Hello. Dediği ve görsel setup doğruyum. Le yaprak görsel setup'i. Kanı şu şunga her afunu çekini bayu. Tani duke şun her ma mirë. Tani shkojm dhe drogë gjonat më shpejt e shpejt edhe me detaje. Besoj gjëja parë që bien sy janë monitorat. Siç mund ta shihni janë 3. Dy monitore që kam pas ka qenë ky, edhe ky nalt. Këtë përdojshë për gaming, atë është qipsa chatin, ose për nagjot tjetër. Kurse tani kam të shu pak, mora një që është exakt si ky. Epse nuk është të mduhet shumë, që është 124Hz, e një pak leket kot. Po, vetëm që më duk ma minjër, kur janë të dy bashk, këtë dy gjit, kur janë fik, ose edhe tani që duke pak si ultra wide, me që janë dy exakt. E tani në për live këtu luj, tu merren me OBS-in, në gjonat, edhe aty në alt chat-in. Me që këta kanë 124Hz, tu luj lëret që më duhen për FPS, për shumë Fortnite, në i loj tjetër ku duhen PUBG, ose në i loj ku duhet FPS-i, ku është të rëndishëm. Kurse të monitorin në alt, luj lëret si Forza, ose në herë GTA, në që se du me lujt e bëj 4K edhe luj aty. Me që është 4K HDR, ajo është nivel këtë tjetër për kualitet. Sa për dy monitorat kryesor, janë të dy MSI 124Hz. Monitori 3 dhe më i madh është ai Samsung, cili është 4K Ultra HD dhe IPS, gjë që është e mirë për editim. Specifikacionet të kompjuterit janë: procesori AMD Ryzen 7 3800XT. Karta grafike është AMD Radeon RX 5700XT. Kemi 32 GB RAM DDR4. Memoria është SSD M2-sh, e cila është më e mira për momentin. Power supply është Corsair 750X. Mouse që unë përdorsh Razer Mamba Tournament Edition, me cilin jam su dhe më pëlqen shumë, përshtatet shumë me dorën time. Është i rehatshëm, ka butonat speciale të cilit më ndihmojnë për ndërtimet Fortnite. Dy butonat për me ullë ose me rritë sensibilitetin. DPI shkon deri në 16,000. Me anë të aplikacionet të Razerit, unë mundëm me ndryshu qëfar du vetë për këtë mouse. Edhe dritat që bënë mundëm me ndryshu, për shumë statik dhe jeshile si kur ngjyra Razerit. Tastira që unë përdorë është Corsair K55 RGB. Si mouse-it e tastirët me anë aplikacionit Corsairit, mundëm me ndryshu ngjyrat si du. Butonat që po shihnin të majtë, që janë nga një G1 deri te G6, janë butonat makro, me cilit unë mundem me regjistru diçka, edhe vetëm ta shtypa të buton, ajo do ta bëjë në sekond. Mikrofoni që unë përdor është Wi-Fi-ne Q690, cili është me USB edhe përngjan shumë me Blue Yeti-n. Diçka praktike për këtë mikrofoni është që mund ta fik edhe ta ndes kur du, pa pas nevojë të hyj në ndonjë aplikacion. Ka një cilësi shumë të mirë dhe jam shumë i kënaqur me këtë mikrofon. Kufjet e mia ose headseti im është Corsair HS60 Pro, cili është produkti i fundit që kam bler dhe jam për momentin i kënaqur me ta. Ka një cilësi shumë të mirë dhe janë speciale për surroundin, që është për 3D audio, për me dëgjuar mirë se ku është kundërshtari. Webcam-i ose kamera që unë përdor është Logitech C920X, cili është 1080p për 30fps. Epse puna 30fps-it nuk më pengon fare, sepse duket prap shumë smooth. Nuk më duk që ja vlen të bëj upgrade në C922, kështu që do prez disa të bëj një upgrade të Logitech Brio. Ky është ndryshimi që unë përdor, këto dy dritat edhe ring light-i. Ring light-in e përdor zakonisht për ndonjë video speciale, kurse dy dritat për video të zakonshme. Të treja kanë tripodin që mundet mu hap shumë, mu po shumë të nalta. Delet e pron drita që bëjnë këta. Ndërsa kjo është green screen-i,
është paka shumë si ai Elgatos që hapet, edhe tani do ja tregoj si hapet. Ja se si duket nga mrapa. E gjitha kjo është vun tavolin e cila është nga IKEA. Janë dy sërtarët Alex. Kështu ka nemin Alex, të ditë që ka nemin njeri jo, që të ditë që nuk e ditë se. Edhe është kjo drasa këtu që është 2 metër e gjatë. 2 metra dhe prapë që jam detyruar njëri me fusi për s'ka vend. Më përpara kjo drasa ka qenë ngjitme në tavolinë, ama duke pa që këtë që kishin të njëjtën tavolinë si unë youtuberat e mëdhej amerikan, kanë vënë të njëjtën gjë, kanë vënë kam që jam për të vënë poshtë, unë i kam vënë këtu sipër për me vënë një distancë të vogël edhe që e bën shumë më moderne, edhe duket shumë më mirë. Në përsëritje majë gjona të rëndësishme për shpejt e shpejt, u kam një lev rezerv, gjona këtu ka telekomandat për RGB në përvend që do t'ju rregoj pak më vonë. Një euro këtu që nuk e di pse, hajde mora. Kurse tek ta sërtarët e tjera ka kabla edhe pajisje ndryshme që mund të mduhen, për shembull adaptera e tjerë. Ky sërtar i fundit ka më shumë gjona se ç'duhet, është full, ka lloj-lloj kablash të rëndësishëm. Tableti erlës që ka bot cop-cop. Nëse të kryqyrtari tjetër kene tastiera, kufje, mouse-a që nuk i përdorim. Ok, tani është karikja, cilin ma ka pru White Shark-u. Ka morë këtë që mu duk ma specialja. Ja të regojnë tani pëse është ma specialja. Telekomanda që të regojnë mërë para. Ok. Është karikje ma RGB, gjo që se kësha pa në herë, këtu e pash për herë parë të avoj sharku. Mune me bo që në gjyre du vetë. Sa kënë ishte kuqe më duke më bukur të kjo karikje. Edhe kjo pjesë RGB se bukur, për kuqe më bukra. Është karikje shumë rahat, për këtoj në vizin, edhe mune më ushtëri një maksimum. Shumë rahat me për gaming, për shumë që se duhe patë monitori në i loj me lev, ku duhe tjesh mërë levën, shtërijem pak shumë edhe rahat, që për që. Ok, ta një pjesë RGB-s, si që thash, kena 4 pulte RGB. Kjo këtu ishte për karriken, edhe patë, që shumë për e lejnë. Kjo këtu. Më da shifë një është drita që është poshtë monitorave të tavolina. Dhe këtë mune me përçan gjyre du vetë, kuqe, jeshile, blu. Kjo tjetëri. Si që më da shifë një rrëth tavanit dhe këshu në përmur. A i të tërguave që të më tërguave më të posi bëtë dhe bishu. Shkona një poshtë dhe masanaj rrëth e roto dhejna në tjetët murit. Kurse kjo e fundit, është për këtë. Nëse keni pan TikTok, ose edhe YouTube, që a janë këto, e kam blenë Amazon, edhe kjo bën dhomën si Galaxy, që e tjetër këtani. Gati? Kena shumë njëra për të bo, ja kërë bëna vetë të kuqe, mëna me nesë lazerin, që me bot ca yje jeshile dhe këtë pikën e lazerit kuqe në mes. Varë nga e këthen. Unë me këthin nga të vetë që me posa ma shumë dritë. Jam këto dritë atë nesë, që nuk duke të daj shumë, po gjatë natë duke të dhe ma shumë. Unë besë që kam përtajon të kjo faqja mujtë këto. Më duke në këtë mënyrë, që më duke në live stream. E tani me që ju tërgova RGB, të ju tërgoj ca kostumizime që mune me bo me gjyra, se si mune me dalë setupin në gjyra ndryshme. Shkojmë.
Sa për kabla, do thoni si ka mundësi që vetëm 2 kabla duken kur është kompjutri, 3 monitora edhe gjitha. Do 2 kabla janë vetëm i mouse-it edhe i tastierës. Edhe siç mund shohim edhe më poshtë, ku gjithë bën kabel menaxhmentin, unë nuk kam asnjë kabel prap. Siç mund ta shihni, monitorat jo kam hek komët, edhe po marrën me monitor arm, kështu që përdora këtë gjë për me majt kablat. Gjithë kabel menaxhmenti është bo këtu. Monitor i madh format me një mount wall, do të thonë është ngjit për muri. Edhe të gjithë kablet janë bashkuar te majtësia e mikrofonit edhe që shkojnë poshtë. Setapturi, shpresoj të të pëlqyjë. Ky setup ka marrë shumë kohë për t'u bërë. E di që kam vonuar shumë, ama është për arsyen se dikur bëja shumë setapture me ndryshime shumë të vogla që nuk ka vlete, kështu që këtë herë e ndryshova çdo gjë, vetëm që kam majtën mouse-it tastiera se m'pëlqyn shumë edhe jam shumë me to, nuk mundem me ndryshu më. Për mua që jam i pasionuar mas kompjuterave, është për mua arritje shumë e madhe, sepse është diçka që e kam pas ëndër dream setup. Si për shembull personat që blejnë një makinë edhe e quajnë si arritje një tyne, për mua është setupi që jam më shumë pasionuar mas kompjuterave se mas makinave. Ky setup është bëj mundu vetëm nga fitimet që kam marrë nga YouTube-i, Trovo, nga sponsorat, nga donacionet. Gjitha bashk janë vënë gjitha në këtë setup. Paret që kam fituar nga YouTube-i e tjerë nuk i kam nxjerr për me përdorur në jetën e përditshme, ama çdo gjë e kam futur në setup. Domethënë çdo gjë që kam fituar kam investuar prapë në YouTube, vetëm për me rrit cilësinë e videove. Personat që më kanë pa që nga fillimi e shohin ndryshimin e madh që kanë cilësi. Nga duke bë video me një kompjuter të vjetër që me zor hap të gëtan me 30 FPS, ku më duhet ta bëja loje më të vogël, vetëm që të dilte me rezolucion për YouTube. Facecam-in duhet ta bëja me telefon, merrja telefonin ta veja diku për me bë facecam-in se nuk webcam ishte cilësi katastrofë. Ka qenë thjesht tortur të bëja video dikur. Tani kam çdo gjë më thjesht, pasi kam gjitha pajisjet, mikrofon, drita, webcam, gjitha janë rregull. Kështu që deshta më ju falenderoj edhe ju, se pa ju kjo nuk ishte e mundur. Çdo gjë këtu është edhe merita juaj, edhe shpresoj të këtë pëlqyer kjo video që e keni pritur shumë, edhe mos harroni të bëni like, subscribe, edhe shkoj me videot në vazhdim.